Po mirë mi vesh për Ramush Haradinaj. Shembull për marrë. Edhe, ja kishin, pak e kishin shtin presion Albinit. Imponim. Po këta nuk e dojnë. Vërtet. As njoni, as njoni, shumë mirë për shembull si familja Jashari, se diçka. Po dhe, as njoni nuk e dojnë kandidatin që e propozon tjetri. Që Qito është problemi mirë edhe tyne. nëse shkon Madje, zgjedhje. sipas mendimit tam, qito grupe t'atomizume, detronizume opozitare, edhe t'jashtum, edhe njerin ose grun ose burin ma me integritet, e ma të zotin, e ma të zojnë, me pas propozu LDK-ja, PDK-ja i shkon kundër, ose e kundërta. Sepse nuk e durojnë njëri tjetrin. Janë ma një, ma rivale janë mes veti se me pushtetin. Bile me pushtetin shumë herë këta ja kanë nimu. Edhe kur Albin Kurti s'bo me hanë që unë e kum qenë vetun, sepse në veri për shembull dhe me shumë mosa tjera opozita kur gjë si ka prish punë. I kanë nimu bile, s'poku me deklarata publike. Ndoshta edhe Jam shumë i sigurt. Jo 100% kushtë. Jo të gjithë. Jo që të gjithë. Jo. Kur për veriun, kur kush nuk u çu më hanë, ja zik çka jetu bo. Ja, nacionalizmi është nivel të na, më falni. Po, problemi është që po shihet që problemet tona me nacionalizma nuk zgjidhen. Sepse shikoje ti tash për shembull konfiguracionin e forcave politike. Një president do të me qenë i pranueshëm edhe për pakicat, edhe për pakicën serbe. Ka unë të i vetë një kush. S'është i vetë kërkush. Ka së e vesin njëri tjetrin halin. Po, s'është të i vetë kërkush. Fatime, sistemi kosovar e kërkon.